Xhemal Sulejmani u shpron aktivitetin e tij në një nga lagjet kryesore të qytetit. Ai tregon se ka nisur të njihet me profesionin e këpucarit që në moshën 14 vjeçare, po mbushën rreth 53 vite tashmë, thot ai. Që u ka filluar deri në tani e bora gati 53 vjet me këtë profesion, pa ndruar fare. Ku keni përfituar ju këtë si profesion? Ku keni mësuar? Kam filluar që në moshën 14 vjeç, sa marrova klasën e 8, direkt kam filluar këtë profesion, nga që e kisha edhe me qef. Edhe fillova e nuk ndava më deri më sot e kësaj dite, që jam e pa qef i qik sot, me gjithë dhe vazhdoj, po me gjithë atë vogla. Punime ndë lojëve të ndryshme që ndër vite kanë shëndruar në një nga profesionistët më të mirë, duke krijuar mundësi të siguroj jetesën. Një profesion që po e dashurove të ndimon shumë, shton këpucari Sulejmani. Unë po i bëjtë gjithë lojët e punimeve, kam pas bërë deri edhe këtë treja, po tani kam lënë, nuk kam fuqi të merrem ato. Kështu që tani po merrem kryesisht vetëm me riparimet. Edhe kam vite që vetëm me riparimet. Vetëm të këpucëve apo se unë shikoj këtu që ka edhe ripa orë? Unë merrem me ripa orë, ripa mesi. Kam bërë dikur edhe ripa përmbajtëset e kamaleseve të nishë elektrikut. Nuk kam lënë gjë pa bërë deri më sot. Kështu i kam të gjitha lise kucës, syze, pricina, të gjithë lojë të punimeve të bëj. Është një profesion që i jep mundësi të asiguron një jetesë? E, siguron, po të i bësh zmedin e siguron dhe jeton mirë. Nuk vendit pasurit madhe kush e di se çfarë, por jeton mirë, marë familjen. Është profesion që po e dashurove të edhe ajtë të ndimon shumë në jetën e përditshme. Megjithëse po përballet me një gjendje jo fort të mirë shëndetësore, ai nuk e fshi keqardhjen që ky profesion nuk preferohet më. Këshilla 67 vjeçarit i drejtohet të rinjve për të mos i praktikuar profesionet, ndërsa dëshirojnë që t'i trashëgojnë njërit nga nipave të tij, duke e kthyer në një traditë të bukur familjare. Nuk afrohet asnjë më. Un kam faktikisht 3 nipa, po janë të vegjël. Sembesa është e katra, po të shoh qef kam t'ja jap. Edhe inshallah më lesë Zoti të më ndihmojë që të shërohem, kam qef t'ja jap. Njëri nga nipave. I them të rive të dashurin të zanatës, është profesion emigracioni, unë kam punuar edhe në Itali këtë profesion. Edhe atje edhe më kërkuan që të merr edhe dyqan me qira të punoja faktikisht, po nga që u sëmuar edhe nuk shkova. Po si atje edhe këtu, atje është mjë më të lartë, nuk diskutohet, edhe ka fitim tjetër, fitim prurës tjetër, me gjitha të këtu nuk është keqë, po tjetë profesionist, se jo zënat që si këto që janë sot, a e të të pucar, e faktikisht, popullit s'ka faj, se shepat jek pucar dhe shkon, po vetë pucar që nuk janë. Nuk, a i ka qenë shoferu ka bërë pucar, s'ka qenë për shumë mekaniku ka bërë pucar, po ka punë një zgoma ka bërë pucar, nuk është e drejtë, se klienti që shkon atje shef këpucar edhe futët mrena, nuk e din se ai s'ka qenë këpucar fare. Ai nuk ka haberin, ai nuk një vekja që ka mund këtu, për që jam. Jo më që të punoj të regulloj një këpuc. Kështu që i them, i lutem të gjithëve që mos të marrin një profesion kotë kur nuk din të bëjnë. Mos marrin një përsi për të bëjnë diçka kur nuk din të bëjnë. Se klienti e gjunaf, ai paguan legët. E tisa i thua i paguan.